Por ju, a imagjinoni do të ulur në një tryez përballë njëri tjetrit zotin Berisha dhe zotin Basha, sepse kjo është pyetje që bëhet prej 2 vitesh kur ata nuk ulen dot as për fatin e partisë së tyre. Po e imagjinoj sepse do të thënë Shqipëria ka qenë e paimagjinueshme, do të thënë a imagjinoni ju që zoti Bardhi e zoti Berisha do uleshin edhe zoti Bardhi do të kishte do të thënë të gjithë drejtimin dhe këtë themë bindje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të dëgjoj me vëmendje kur flet 10 herë dhe Berisha të flasë vetëm një herë, do të thënë kjo është do një lloj çështje. Pak më relevant do të shihet zoti Bardhi se zoti Basha, po sigurisht. Do të shpojë një tel, po e sido që të jetë për çdo lloj interesi, po flas kjo forma në një herë mund të japi edhe një përmbajtje pak më të vlefshme. Për të shkuar tek ajo që thotë zoti Basha. Unë nuk e kam problem se paska thënë zoti Basha në datën 2 bravo e qoftë. Do të thonë e paska thënë 2 shtator, opozitarizmi në Shqipëri dhe djatha ka lindur në vitin 1991. Ka filluar me lëvizjen studentore, është formzuar politikisht në vitet në vazhdim. Dhe kjo është një ide që rrivet për më shumë se një viti. Ajo që unë nuk e shikoj normale është që thuash që unë jam, po kam 1, 2, 3, 4 kushte. Ne po përjashtojmë kushtet, i vetmi kusht që kemi vënë po gjoj, ose vetmja klauzole kësaj, është, do në, mos kemi bashkëpunime politike për interesa preferenciale të një subjekti apo një lideri me majorancën cila shkon në dëm të interesave të opozitës. Pra, vendimarja opozitare, veprimi opozitar të jetë i koordinuar dhe brenda të ndryshmës. Sepse kjo është vlera që ne si opozitë çdo faktor politik dhe elektoral ta amplifikojmë, të krijojmë një lloj sinergjie, jo shkrirje. Mirë, kriteri tingëllon generalist dhe jo përjashtues.